Korriku nisëm një të diel me diel dhe rikëtimin e pushuesve buzdetit. Plajët e Durrësit ishën të imbushura me pushues që shfrytëzuan temperatura që shënuan deri në 31 gradë Celsius pas qirave dhe motit të paqëndrueshëm të qershorit. Gje ishte dita e parë e plajit për mua. Ka qenë pak ftoft, po sot është krejt tjetër. Pjesa më e madhe kishin zgjedhur Durrësin për shkak të afërsisë me zonat ku jetojnë dhe punojnë, por nuk mungonin as pushuesit nga Kosova apo të huajt. Ne vim të shtunë djelë. Në vimë për i tetin e Durrësit, se këtë kemi më tafërt edhe i përshtatemi të kushteve. Jam për herë të parë në Durrës, më pëlqen deti dhe njerëzit, kam vizituar disa vende të botës, kudo ka fenomene pozitive e negative, por në përgjithësi mund të them vetëm fjalë të mira për Shqipërinë, mund të them vetëm komplimente. Plazhi nisi herë të sezonë në Shëngjin, por pa që ndryshmëria e motit në javën e fundit, detyroi shumë pushues që të ndërprisnin pushimet. Java 4. Po, tri javë mirë kanë qenë, java fundit ka qenë shumë vjetës. Pondej mati si gjithkon që është në rajanove. Kjo e djerë që konsiderot edhe dita e tranzitit mes atyre që i mbyllin dhe atyre që i nisin pushimet, u reflektua e qartë në Shëngjin, ku numri i qadrave të ullat të regon se pushuesit nuk ishin të shumë. Pushuesit u rikthyen edhe në plazhet e jugut, ku këtë verë mbizotrojnë të huajt, ndërsa kryeqytetasit e mbetën besnik të dërmiut dhe himarës. Parashikimet tregojnë se e gjithë javën e vijim do të karakterizohet nga temperaturat e larta, çka pritet të favorizojë të gjithë ata që janë në pushime buzdetit, por moti i paqëndrueshëm pritet të rikthehet sërish.